Andaj, sonte shfrytëzoj rastin, t'ju përshëndes gjitha shoqërive kulturo-artistike nga Zyrit, Zvistrës që keni ardhur na keni nderu, nga Medvegja, nga Skënderaj, nga Drenica, nga Prishtina, nga Klina, nga gjitha trurit e Kosovës. Besoj se do të kalojmë një mbrëmje të këndshme, le të fitoj më i mirë. Vlerat e folklorit ton të pastur burimor, po i ruajmë e kultivojmë shumë dashuri edhe shqiptarët që jetojnë në Troje dhe etnike, shqiptarët që jetojnë edhe veprojnë në diasporë. Shembulli shumë i mirë për këtë është shoqëria kulturore artistike Dardania nga Zvistra, të cilët na sjellin këngë të zgjedhura nga folklori ynë burimor. Këngën nga diaspora këndojnë Rushdi Hajrizi dhe Nexhir Hyseni dhe këngën për Abdullah Preshevën këndojnë Rushdi Hajrizi, Nexhir Hyseni dhe Amit Qillova.